Volpone, vepra e shkruar nga Ben Johnson, bashkohës i Shakespeare-it, vjen në Tiranë me regji të Adonis Filipit dhe me pjesëmarrjen e aktorëve Helidon Fino, Ligoraq Rizo, Ilirda Beleri dhe Julian Brisco. Regjisori shprehet se vepra trajton problematikën e lakmisë për para, një temë shumë e ndjeshme për shoqërinë sotme njerëzore. Vepra trajton një problematikë shumë të ndjeshme, siç është lakmia për paranë, e cila është një problematikë shumë aktuale, dhe por këndvështrimi në mënyrën të cilën e ka trajtuar Ben Johnsoni, kur njeriu ajo pasuri që ka nuk mjafton bëhet lakmitar dhe i vetvetes, unë mendoj se ka një impakt dhe ka një ndjeshmëri shumë në kohë. Kjo lloj problematike që ka shoqëruar, do thosha, shoqëri njerëzore, vazhdon të jetë e prekshme dhe në ditët e sotshme. Regjisori Adonis Filipi thotë se vepra është përshtatur artistikisht për të ardhur sa më afër kohës sonë. Loja aktorëve dhe depersonalizimi i personazheve krijon një tablo e cila manifeston vlerat më të larta të teatrit, sipas tij. Pas suksesit me premierën Elbasan, vepra do të shfaqet për publikun kryeqytetas në datën 8 dhe 9 nëntor.